Përshëndetje dhe mirë se vini në studion e kanalit të tretë të Televizionit Publik të Kosovës, ku sot do të bisedojmë për aktivitetin e Agjencive të Okb-Së në Kosovë, bashkëpunimin e tyre me institucionet e Republikës së Kosovës, punën që këto agjencie bëjnë lidhur me shërënosjen e varfërisë në vendin tonë. Po ashtu do të flasim edhe për objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm, si dhe për edicionin e 14 të çmimit për raportimin mbi varfërinë në Kosovë, ku autorët me punimet më të mira në 5 kategori do të shpërblehen me nga 1.000 euro secili. Të gjitha këto do të bisedojmë me koordinatorin e Agjencive të Okb-Së në Kosovë, Zonjën Ulrike Richardson. Madam Richardson, welcome to the RTK studio. Thank you. Let's start our conversation, our interview with the work that UN agencies are doing currently in Kosovo. In the past, në Kosovë. Në të kaluarën para pavarësisë së Kosovës, agjencionet tuaj kanë pasur role specifike në fusha specifike. Mund na tregoni se si këto kanë role, kanë ndruar pas 2008, cila kanë qenë dhe cilat janë fokuset të tyja tona. Në mënyrë primare, puna jonë këtu në Kosovë është që të punojmë me institucionet lokale, që të fuqizojmë sa i përket kapaciteteve institucionale dhe të sigurohemi që personat mund të jetojnë një jetë të dinjiteshme dhe gjithashtu dhe të punojnë me aktorët lokal që të sigurohen se çka do që vendoset në nivelin qendror atëherë implementohet edhe në nivelin lokal. Dhe themi që puna jonë është mjaft funksionale në sensin që puna e institucioneve lokale dhe aktorëve të tjerë, por është edhe normative. Kemi agjencione brenda familjes së Okb-Së, siç është UNICEF, UNHCR, IOM, UN Women, UNFPA, të cilat kanë mandat normativ. Mandati normativ do të thotë që puna është e ndërlidhur me konventat të cilat e kanë për qëllim të drejtat njerëzore. Për shembull, le të themi UNICEF që ata kanë konventën e të drejtave të fëmijëve që tash po feston 30 dhjetore. Dhe është një set e kushteve që duhet të jenë në vendin e duhur dhe atëherë mund të sigurohemi që fëmijët mund të jetojnë një jetë me prosperitet, me dinjitet dhe të bashkohen të gjitha, të kenë të gjitha të drejtat e tyre. Normativa ka të bëjë me të drejtat njerëzore individuale dhe gjithashtu kushtet të cilat duhet të përmbushen. Atëherë kur po flasim për të drejtat e njerëzit, drejtat për të jetuar dhe të kemi jetë me prosperitet. Dhe në atë mënyrë varfëria është një çështje. Njëra prej temave e cila është prekur, jo një temë, por problemi është çrënjosja e varfërisë. Si Kosova qëndron në këtë kontest? Nëse mund të them këtë pjesë si të citoj si varfëria, nëse shikojmë varfërinë një fjalë në nivelin global, atëherë kur e shikojmë varfërinë, kemi një agjendë mjaft ambicioze që të rënjosim varfërinë ekstreme dhe në rastin e Kosovës kjo do të thotë që ju jetoni në më pak se 1.3 dollar në ditë dhe kjo është një figurë monetare, por është rreth 5% është varfëria ekstreme në Kosovë dhe njerëzit në Kosovë jetojnë në varfëri ekstreme. Dhe Kosova ka bërë dhe atë që quajmë si varfëri relative, që do të thotë që në Kosovë në terme monitoruese jetoni nën 1.8 dollar në ditë. Dhe kur i shohim këto dyja, Kosova ka bërë një punë mjaft të mirë sa i përket një trend zvoglues në të dyja këto masa të varfërisë. Dhe çfarë kemi parë në varfërinë relative që nga 2016-2017 trendi ka shkuar pak, është rritur pak, por në terme të përgjithshme Kosova ka bërë mjaft mirë, por është koha që Kosova tani që i ka të gjitha kushtet që të jetë në gjendje që të çrënjos varfërinë ekstreme. Nuk është e nevojshme që të kemi sa i përket institucioneve, si kjo mund të bëhet? A duhet institucione që të kenë agjencionet e Okb-Së që ta bëjnë këtë, të kalojmë këtë çështje?
Institucionet e Kosovës ka shumë partneritet të ndryshëm. Ju keni partneritet gjithashtu edhe në kontekstin e Bashkimit Evropian, gjithashtu edhe në mënyrë më globale. Dhe partneriteti të cilin e kemi me institucionet e Kosovës është shumë i mirë, është shumë solid, është shumë një partneritet bazuar në bashkëpunimit, jo shumë sa i përket asistencës, por në bashkëpunim shumë të mirë. Mund të sjellim shumë praktika të mira ndërkombëtare në Kosovë, gjithashtu mund të kemi e njohim Kosovën mjaft mirë përderisa kemi qenë një kohë të gjatë dhe kemi këtë lloj partneriteti, por këshilla ime është që të shohim tek çështjet e varfërisë, tek ato të cilat janë ana më ambicioze dhe momenti është një mundësi e mirë se përderisa së shpejti do të keni edhe një qeveri të ri të cilët mund të marrin parasysh se njëre prej objektivave kyçe që të qërrënjosin varfërinë ekstreme, por gjithashtu nuk mund të shihni vetëm në mënyrë monetare dhe të theni që për shembull shpjegoni pak a shumë për shikuesit tonë. Çfarë bëjmë kur shikojmë në varfërinë? Ndonjëherë shikojmë nga pikpamja e të hyrave. Le të themi për shembull që do të vi kur vjen nga një familje e varfër, atëherë ki më pak para që të jetosh për një ditë, por nuk është vetëm për vlerën monetare, për të hyra si një dimension i varfërisë. Për këtë arsye quajmë si një varfëri në të hyra, por gjithashtu i kemi edhe indeksin e varfërisë multidimensionale, siç edhe fjala na tregon. Ju e shihni nga pikpamjet e privimeve, jo vetëm që unë kam më pak mundësi sepse vi nga një familje e cila ka të hyra javore, por gjithashtu edhe kam më pak qasje tek arsimimi i duhur, arsimimi kualitativ, gjithashtu edhe shëndetësia cilësore dhe gjithashtu ka më pak shansa që të kem një punë më dinjitoze. Institucionet e Kosovës do të shohin që të kenë të gjitha këto elemente, jo vetëm që të prekin vetëm varfërinë ose varfërinë ekstreme, por edhe atë multidimensionale. Saktësisht, kjo është e tëra, nuk është vetëm për vlerën monetare, jo vetëm që të kemi një asistencë monetare, por të shohim çdo gjë, të gjitha këto të drejta kyçe, të drejta bazike, kanë të drejtën tek arsimimi, është që të shohim në të njëjtën kohë. Dhe kjo është plotësisht e mundur që Kosova ta bëjë këtë, siç edhe përmenda më herët, është një trend në zvoglim, ka pasur mjaft përvoja të mira deri më tani, por është një çështje që të shohim në këtë perspektivën multidimensionale. Diçka tjetër e cila është mjaft e rëndësishme edhe të shohim tek mbrojtja sociale, tek sistemi mbrojtjes sociale që Kosova ka. Tek skemat sociale, të cilat mund të jenë të ndryshme, unë vi nga Suedia, kemi skemat të ndryshme për mbrojtje sociale, të cilat funksionojnë mjaft mirë, por keni modele të ndryshme. Kosova e ka skemën sociale, ka mjaft të dobët dhe si dëshmi është që tani një grup punues i cili punon dhe që të zhvillojnë një ligj të ri në mbrojtje sociale dhe tash një ligj është punuar, po duhet të theksohen në këtë ligj, në këto ndryshime. Cili do të jetë sugjerimi juaj? Unë do të thoja që është mjaft e rëndësishme që të shohim skemën e mbrojtjes sociale, natyrisht që ju duhet të dini se cilat janë grupet më të cënueshme, cili është profili këtyre që faktikisht po jetojnë në varfërinë ekstreme sot. Atëherë ju duhet të keni dhëna. Deri tani dim që ka shumë të dhëna që nga 2014, ju duhet të përditësoni, të keni të dhëna të përditësuara se kush jeton në varfëri ekstreme, sepse vetëm nëse i dini këto grupe të cënueshme, atëherë mund të vendosni skemën e cila i përgjigjet atyre nevojave. Por diçka tjetër është që skema për mbrojtje sociale duhet të shikohet përsëri së bashku me të reformën e arsimit, por gjithashtu edhe duke për pjesën e implementimin e reformës publike.
Dhe faktikisht se si kjo ndërlidhet ose tranzicioni, si funksionon tranzicioni prej shkollës në punë. Atëherë lidhja në mes të këtyre nevojave të shoqërisë, arsimimit, punësimit dhe në të njëjtën kohë gjithashtu nga varfëria të prekim me çështjet e burimeve të njerëzve, të drejtave njerëzore. Kjo është një pyetje për shkak që është ndërlidhur me shumë gjëra. Së pari, që të jetojmë një jetë pa uri dhe pa varfëri, është një drejtë njerëzore, pra është një drejtë bazike dhe duhet të përmbushet. Por ajo mund të bëhet në një term më afatgjatë, nëse jo e reformoni politikën e arsimimit, politikat në vendin e duhur dhe faktikisht mund t'i merrni fëmijët të cilët jetojnë në varfëri dhe ata kanë mundësi të barabarta si fëmijët e tjerë të cilat vinë nga familja më të pasura. Pra nëse i prekin çështjet e të rime e Kosovë, në Kosovë keni situatën si që edhe e the, më shumë se gjysma e popullatës janë të rinj dhe gjithashtu përveç këtyre, keni edhe më shumë se gjysmën prej tyre të cilët nuk kanë punë dhe madje keni edhe një numër më të lartë kur ishini gratë të reja, femra të reja, më shumë se dikon rreth 63% të papunësisë tek gratë e reja, femra të reja, gjithashtu i keni edhe këtë perspektivën gjinore, kur shohim tek varfëria, të dy duhet të kemi në mendje moshën e shohim tek varfëria fëmijëve, se fëmijëve. Atëherë, e kemi prekur edhe këtë çështje tek varfëria mes fëmijëve. Në për shembull, nëse shohim fëmijët të cilët vinë nga komuniteti romashkali dhe egjiptas, atëherë ju do të shihni që më pak se gjysa prej tyre janë të regjistruar në shkollë. Dhe nëse shohim për shembull fëmijët me aftësi të kufizuar është një prej 10-ve një fëmijë i cili regjistrohet në shkollë. Atëherë kur e shohim përsëri fëmijët, nëse dëshironi të thyeni ciklin nëse keni lindur në një familje të varfër dhe nëse jetoni në varfëri, jo që të thyeni ciklin e varfërisë, është e rëndësishme të fokusohemi të fëmijët dhe të sigurohemi që madje edhe fëmijët nëse jetojnë në komunitetin e minoritet apo nga një familje varfër, atëherë ju do të zgjidheni dhe do të jeni në gjendje që të përfshiheni në për shembull në kopsht apo në parashkollor, atëherë keni një shans të duhur që të filloni shkollën si fëmijët e tjerë. Edhe tek ata fëmijët me më pak vëllezër apo motra ose fëmijët që kalojnë kohë me juve, investimi në fëmijërinë e hershme është një pjesë e duhur që të kenë dhe të kenë të drejta të barabarta për fëmijët. Nuk është vetëm për djemt, por gjithashtu edhe për fëmijët, për vajzat fëmijët, nëse vetë nuk jeni mjaftësinuese. Atëherë mund të keni një situatë ku ju investoni vetëm një djem, për shembull, se ndoshta familjet do t'i mbajnë vajzat në shtëpi, keni edhe situatat e tilla kur vajzat martohen shumë herët në disa komunitete të ndryshme. Dhe gjithmonë duhet të keni në mendje kur fokusoheni tek fëmijët, gjithashtu të siguroheni që të keni këtë dimension gjinor dhe janë në gjendje që të thyejnë ciklin e varfërisë. Kur flasim për këto çështje, faktikisht ka lidhje tek agenda globale 2030. Janë 5 shtyllat kryesore të OKB-Së. A mund të flisni më shumë rreth këtyre se si ato janë të prezantuara këtu në Kosovë?
Po si që dini MDG-t, të cilat janë objektivat e zhvillimit të mileniumit deri në 2015, dhe nga 2015 ka qenë agenda globale 2030 për objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm është nënshkruar dhe është vendosur në fuqi. Dhe kjo agenda e re me të vërtet ka mësuar nga mësimet e objektivave e zhvillimeve të mileniumit. Është një vazhdimsi, por duket që zhvillimi po i lufton çështje si varfëria nga një perspektivë pak më ndryshe. Spari është ndërtuar në 5 dimensione të ndryshme, 5 shtylla, qysh edhe e përmende, të cilat janë njerëzit, prosperiteti, planeti, paqja dhe partneriteti. Që do të thotë që ju duhet të shikoni të gjithë këto shtylla në të njëjtën kohë, nëse dëshironi që të keni progres në njërën prej qëllimeve, synimeve. Është gjithashtu edhe një realizim kur i shohim tek objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm, e cila të gjithë që punojnë në ndërtimin e shoqërisë apo në ndërtimin e institucioneve, ju e dini që ju duhet gjithmonë të keni anën ekonomike, mjedisin dhe dimenzionin social brenda. Duhet të merrni parasysh gjatë tërë kohës. Nëse ju e shihni për shembull rritjen ekonomike, atëherë është diçka që duhet të bëhet, por duhet të bëhen në mënyrë të qëndrueshme që nuk i përjashton njerëzit, nuk i lën njerëzit mbrapa. Pra këto dimensioni janë mjaft të reja dhe në rast se e vendosni në mënyrë më të thjeshtë, është që nëse dëshironi të keni rezultate sa i përket ngritjes së dinjitetit të njerëzve dhe mirëqenies së njerëzve, duhet të keni shumë dimensione në të njëjtën kohë, jo vetëm të investoni vetëm në një sektor. Atëherë kur po flasim për sektor të ndryshëm, për shembull OSHQ 3, 4, 5, sundimi i ligjit, pabarazit, si këto janë prezantuar, a ka ndonjë zhvillim nga ose një lloj observimi dhe partneriteti që i keni me institucionet të ndryshme të Kosovës? Po, ka shumë punë të mirë e cila bëhet në Kosovë. Është një kornizë ligjore mjaft logjike, solide, është një kushtetutë e mirë, një kornizë ligjore që faktikisht i vendos të gjitha shoqëria të jetoj në dinjitet, që të keni prosperitet dhe zhvillim të qëndrueshëm. Baza ndodhet aty. Çfarë tu kemi para ty nuk jam e vetmja, por kur vije fjala tek transferimi i kësaj kornize solide tek implementimi, tek veprimet, e dim që për shembull zgjedhjet të cilat u bën mbrëm kanë qenë para 2 viteve, pra kur keni një legislatur të shkurt dhe një qeverisje të shkurt, atëherë normalisht që nuk i jep kohë që të kompletojnë ato reforma. Por, sidoqoftë, çfarë mendoj që Kosova ka bërë diçka shumë mirë, keni një partneritet shumë të mirë me palë të interesit ndërkombëtare. Edhe gjithashtu integrimi i Bashkimit Evropian, madje që të ketë një partneritet më të shpejtë sa i përket arritjes së OSHQ-ve. Mendoj që integrimi i BE-s, çfarë shemi nga pikpamja e Okb-Së, agenda integrimit të BE-s dhe gjithashtu agenda për objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm janë shumë të ndërlidhura. Në shumë aspekte flasim për gjërat e njëjta, të cilat është dinjiteti individëve. Dhe gjithashtu për qëndrueshmërinë e shoqërisë. Mendoj që ne ndajmë shumë gjëra të ndryshme, pastaj nëse i shkojmë së bashku, gjithashtu mund të shihni se cilat janë disa prej boshllëqeve. Nëse i shohim për integrimin ose procesin e integrimit të BE-s, nuk fol shumë për shembull për shëndetin publik. Shëndeti publik mund të jetë një zfush, një zonë ku për shembull nëse i shikoni këto 2 agendën globale 2030 dhe gjithashtu agendën e integrimit evropian, mund të shihni që mund të fuqizohen, por në përgjithësi integrimi i BE-s është për
Folë është për shumë gjëra që të mira që janë bërë në Kosovë, sa i përket OZQ-ve, për 2030 është një agjendë realiste që ti arrim ato, apo Kosova si duhet më shumë kohë për te asaj kohëve? Mendoj që Kosova ka shumë potencial që të arrijë këto të cilat kanë rëndësi për Kosovën. Mendoj që si që dhe përmenda më herët, keni një kornizë mjaft të mirë ligjore, të cilë vendos bazat. Atëherë kur e shohim për shembull një OZQ e cila është 16, për shembull e cila flet për institucione demokratike, sundimin e ligjit, qasjen në drejtësi, e dim që kjo është një zonë, një fushë e cila duhet të fuqizohet dhe duhet të punojmë në implementimin dhe po e përdore dhe fjallën si që rënjosje të korrupsionit. Pra për diçka që të shohim tek qeveria e re, e cila do të formohet dhe kjo do të jetë diçka e cila mund të jetë diçka që duhet të mirret parasysh me një pikpamje në arritjen e rezultateve dhe të vendosin antikorrupsioni, sepse korrupsioni është po e mban zhvillimin, po shtyn zhvillimin dhe faktikisht nëse nuk e vendos në potencialin e plot. Jemi në tetor dhe në tetor ka shumë aktivitete që agjencion të Okb-Së kanë. Gjithashtu edhe parada e krenarisë të Prishtinës. Si e shihni grupet e marginalizuara në Kosovë? Nuk ka rëndësi se cilat janë për këtyre, por si shihni jo, gjithashtu edhe komunitetin LGBT. Në kontekst të drejtave njerëzore. Në shumë shoqëri të ndryshme, por duke parë dhe në Kosovë, natyrisht që Kosova është në fazë tranzicioni. Është në zhvillim e sipër. Atëherë mendoj që ka shumë gjëra që duhet akoma të bëjnë që të sigurohemi që grupet e marginalizuara nuk qëndrojnë më të marginalizuara. Është pika se kur të flasim për qasjen në drejtësi dhe sundimin e ligjit, atëherë mbullën secili duhet të jetë i barabartë përballë ligjit. Dhe dim që drejtësia duhet të jetë e verbër. Kjo është diçka e cila institucionet e Kosovës kur shohem, fatkeqësisht akoma shohem shumë hezitim dhe shumë mungesë të besimi sa i përket njerëzve brenda institucioneve. Pra nuk ka ndonjë pikë që të shkojmë në institucione nëse duhet të njoh dikë apo nuk do të përgjigje në shumë raste të ndryshme. Kapaciteti institucional në përgjigje të nevojave të njerëzve që janë në gjendje që të sigurojnë shërbimet sociale dhe shërbimet publike në përgjithësi të jenë të barabarta për secilin. Dhe kjo është diçka që qeverisja e Kosovës duhet të jetë një objektiv kyçe. Nëse keni atë besim nga mirëbesim nga publiku tek institucionet do të jetë një pjesë dhe do të kemi për shembull nëse je fqinji mirë ose qytetari mirë sa i përket përgjigjes të përgjegjësive tona dhe e dim që kemi të drejta, por gjithashtu edhe kemi dhe obligime. Unë duhet të jem në gjendje që të respektoj të drejtat e fqinjit tim ose të drejtat e tjerëve dhe e bëj nëse kam një me institucione dhe do të bëj pjesën time. Po, media, raportimet në media është një çështje tjetër dhe agjencion të Okb-Së për vitin e 14 tani po hapin shpërblimin e varfërisë për gazetari. Si e shihni këtë, a mund të ketë efekt në gazetarët që të punojnë më shumë storje, më shumë tregime sa i përket kësaj teme, sepse kur flasim për korrupsionin, sportin, argëtema apo gjërat tema të tjera politike ose gazetari hulumtuese, varfëria nuk është as e theksuar si temë. Pra sa mendoni që ky edicioni 14 do të ketë ndikim që të raportojnë më shumë në çështje si varfëria?
Po, media luajnë një rol shumë të rëndësishëm nëse shohin në shtetin demokratik, media e lirë, liria shprehjes që të jenë në gjendje që të shprehni veten në mënyrë mjaft të pavarur. Do të them që është njëra prej dimenzioneve kyçe në një demokrati solide. Shohin në mbar botën shumë pjesa e përket mediave ose një hapësirë të zvogluar për media. Më e rëndësishme që këtu në Kosovë që të mos e përcjellim atë trend, por të rrisim pavarësinë dhe profesionalizmin e mediave. Natyrisht kur kemi një situatë kur ka shumë politik, tema politike të cila flasin, për shembull kena edhe temë të tjera mjaft të interesishme, për shembull normalizimi i dialogut në mes të Prishtinës dhe Beogradit. Varfëria atëherë bëhet për shembull në pjesë e cila nuk është si prioritet, por kur qeverisja një vendi, çdo gjë duhet televizionin në harmoni me çdo gjë. Pra, për shkak që nuk mund të thoni që do të punojmë për shembull në varfëri nesër, ose do punojmë në një mjedis të qëndrueshëm apo në mbrojtje të ambientit nesër. Çdo gjë është urgjente, sepse gjithashtu kur e shohim Kosovën me këtë popullat kaq të re, dhe duhet të siguroni që njerëzit nuk përcillen në varfëri, po ai i tërheqnin nga varfëria. Media e kanë një rol të rëndësishëm që ju kujtohet premtimet e politikanëve dhe bani në mend që të kenë gjithmonë këtë temë të mirëqenies së njerëzve, që njerëzit të jetojnë me dinjitet, gjithashtu edhe jetoni me shembull individual në mënyrën e duhur. Ky shpërblim është organizuar së bashku me shoqatën e gazetarëve të Kosovës. A mund të na shpjegoni pak a shumë, janë 5 kategori dhe do të jetë, mendoj që dokumentari më i mirë, storia më e mirë audio. Dhe sot është afati i fundit, sot është afati i fundit, atëherë i ftojmë të gjithë që të sigurohen që nëse kam plan që të dërgojnë, sot ndoshta është në ora 5 është koha e fundit që ta bëjnë. Por çfarë kemi parë ne është që varfëria, shpërblimi për gazetari, si që the për 14 vjet tani, është një mënyrë që të ngrisim këtë temë dhe i inkurajojmë gazetarët të punojnë në këtë kamp. Jam takuar shumë gazetarë duke t'ju përfshi edhe juve që kanë vullnetin të punojnë në këto çështje, por duhet të keni persona të cilët i lexojnë ato lajme. Dhe mendoj që sa më shumë që keni gazetari hulumtuese cilësore dhe të vendosni këto storje të cilët përshkruajnë situatën aktuale dhe gjithashtu e thirrin e zgjojnë vëmendjen e vendimarrësve, punojnë përballë një zgjedhje dhe roli gazetarëve këtu është mjaft esencial. Dhe këtu punojmë me shoqatën e gazetarëve të Kosovës dhe gjithashtu edhe me shoqatën e gazetarëve serbë. Me të gjithë, pa marrë parasysh gjuhës dhe me 14 It's going to be a tight process. Do të jetë një proces very exciting. So on the 14th we will announce the nominations and lajmërojmë nominimet dhe fituesit. For me it will be the second time. Për mu do të jetë hera e dytë dhe kanë qenë mjaft me përshtypje të mirë se çfarë kam parë herën e kaluar sa i përket angazhimit të gazetarëve dhe të mediave dhe interesit për këtë. Dhe mendoj që është një etje, është një uri. Sa i përket gjithashtu edhe audiencës, se kemi parë dhe këtë. Zonja Richardson, faleminderit shumë për intervistën dhe gjithashtu që erdhët në RTK në emisionin Aktual. Shpresoj që do të kemi shans të flasim në të ardhmen. Faleminderit shumë, shpresoj që po. Faleminderit. Sot të emisionit Aktual, ulem nga studio e kanalit 3 Televizionit Publik Kosovës. Tani ju ftoj që qëndroni me programin e kanalit ton dhe mirëmbëngjes nga unë Gjergji.